Mund t'i bëjmë një intervistë të shkurtër? Faleminderit. Unë jam Blendina Halimi, vim nga shkolla Mehmet Takif në Prizren dhe ky është mesazhi martesa me forcë në moshë të re, që bëhet zakonisht në fshatra. Dhe me këtë projekt dua të diçka të ndaloj këtë. Pra doni t'i jepni një mesazh të fuqishëm për të ndaluar martesat në moshë të hershme? Për vajza sidomos të cilat jetojnë në zonat adoleshente. Shumë faleminderit, shumë faleminderit, ju urojm shumë suksese, mesazhi juaj është shumë i fortë, na goditi më njëherë sapo e pam. Faleminderit. Faleminderit për pjesëmarrjen tuaj.